Prej dy ditësh, çifti francez janë mysafir të qytetit të Gurt Muzeal. Sara dhe Alexis vinë për herë të parë në Gjirokastër. Edhe pse nuk ishin dëgjuar më parë për këtë qytet, ata menduan ta eksplorojnë atë nëpërmjet hartës së Shqipërisë. Përshtypjet e para që ata morën sapo shkelën në Gjirokastër ishin breslëmse. Ata thonë që qendra e qytetit, kështjella, muzeumet që prej ditësh po i vizitojnë, duhet të ruhen për t'u alën edhe brezave që do të vijnë. Në aparatin e tyre fotografik, ky çift memorizoi të gjitha momentet e bukura të shkëputura nga ky qytet, të cilët shprehin të habitur edhe vlerësimet e tyre. It's a really beautiful city. Vi nga Parisi. Gjirokastra është një qytet shumë i bukur dhe jam shumë e lumtur që vizitova qytetin. Kalan. Gjirokastra është një qytet shumë i veçantë me kulturën e saj. Unë do të qëndroj edhe një ditë tjetër për të vizituar gjithë qytetin dhe pastaj do të shkojmë në Sarandë. Është hera e parë që vi në Shqipëri dhe jam shumë e lumtur që e vizitoj qytetin tuaj. E dashuroj ushqimin, byrekun, musakan, çdo gjë është shumë e shijshme edhe njerëzit janë shumë mikpritës. Në qoftë se një turist do të vizitoj një qytet autentik, le të vi në Gjirokastër sepse ka një miks kulturash, ushqimin, mikpritjen. A really important heritage in terms of culture. We want to visit Gjirokastër. Doja të vizitoja Gjirokastrën sepse është një qytet tipik për të parë në Shqipëri. Më pëlqen shumë arkitektura, çatit janë shumë të veçanta e të bukura, e rrethuar nga male, duket shumë bukur. Gatimi është shumë i shijshëm dhe i veçantë. The architecture is really nice. Gjirokastra me resurset e saj turistike dhe gatimet tradicionale lënë një përshtypje të veçantë për vizitorët vendas dhe të huaj.